nga shqiptarët në Serbi, zakonisht dikun janë 700, 600 deri 700 maturant, cilë përfundojnë dhe çdo vit ato, do me thonë, 80% e tyre përfundojnë në Kosovë për studiuar, pra kjo është një numër paka shumë i trive, cilët du të ishin prekur, tani në përqindje nuk di sa për tyre, nuk besoj se ka me ndonjë dozë tretë akoma këtu në rajon, është vërtet një mas shumë rigoroze, kështu që i ka prek tu i se gjithë, pastaj të gjitha ato cilët janë të lidhur me punën, në Serbi dihet se ne jemi të eksponuar një fushate për e cila imponon largim nga aty dhe domosdoshmërisht të gjitha ata që kanë një vend pune kanë në Kosovë, nuk është se e kanë në Serbi, prek gjithë popullatën ka prekur.